Nekte kalabalık. Belki abi. Şş. Ya dip sen bunu duvar alsan olay. Ya. Mora veşse ike bernen an yerit. Sen millet lafa zon yiyen ama. Ede erdaki tıma beş edem o. Ne eser? Se kjaf şakale mojt mka bote lef nona dit parit. Kje. Mi se i daoni, e? Falemderit, po nuk e ish. Oh, sa mire, po. Du me lon, po. Ma mur shpirtin. Ma mur shpirtin. Kur i boj none në njonit. E ti si boj pri ti ka dash të honja jo. Një këshu boj. Ja mare, ka që sikleti madhë qenë ka që ti beshë në nënë tjetërit? Qërë thuti, re, qërë thuti, se babë nuk tje ka siklet. O, sikleti madhë, re. Një gjo këtu, në fillim, duhet me fërku. Fërko ani, fërko kni, fërko nëllë, fërko poshtë, kuptati? Mese ne. Fërko të e njërsh. Hop. Që të forcojnë, kupto? Në fun, i këpoti voj u lini. Po se lyve me voj. Një të mdorë, e në të ngellë nona mdorë. E mure vesh. Për ne po thona nesër. O cen, si kur t'i japë 400 pare kërët në doro, do ma besh nene në sot, edhe këtu. He, që më futem sikletë, mërdem, që më futem sikletë me këto paret. Hajtë mo, u pa puna, në fillim. Po të bëj herë ty, mëse nej, po të bëj e në nënën. Falem dire shumë. U dojgje, u ka mor, u dojgje. U do? Ka mori, u dojgje. A t'japi që i kujere. He, ka mor! Ure cënë. Urna. Falem. Sa ujë është kështë i jemë këmari? Ujë në lotë? Ako u iftaf? Iftaf është më lëll. U iftaf të jebë gomari ti? Ja. E kupton që a bëna po jo? Ja. Do të azer butri gomari në të thash. Vetë mujtë ngrot. Demo. Urdra. Një gjo lale. Vrej mena saj plakës që vke. Shif nonën. Boj zmet sot. Kinesër kur të mvitë mvi saklonë. Ja mori ma lejmë. Ja me dalë. Ja me dalë. Kine. Ja. A ti shkopit duhet me gjithë venin. Ime. Urda. E, shef, një aty! Këtë më shtetin në qikë më arnollë, e në këtë kapuqin të... Shef aty, shef nën, më mluj! Ka për të po, lala, sa në glumë! O, cenë! Urnë! Thonë që në Evropë, ta bëjnë në me aparatë. Vallahi, bilahi, nuk e di si ta bo Europa nonën, po i jo e di, me ram dorë të cenit, cenit ta bo nonën saklom. Këtë ram mështetja, të ram mështetja duhet mështetja tërmo mështetja, me nuj. Nesër e kam gati të se boqari, e?
Mo boj me raki, zot një tate. Ne... Ma boj halal. Nesër nonën e ke hasër. Faleminderit. E ta pasha mërsh. Hajde. Qyri qeta. Vashere, me ka daler se ma bo në gjaku në uj. Të kapa me presh në dorë. Rase. Nuk o pras kjo lale. O, top balde. Lëri prasin dhe balden ti, more vesh? Ka marrë vesh se ke filluar t'ja bësh nëna dhe babalarë të gjithë fshatit. Ke filluar t'i kapësh dhe nga faqet. Por neve qëfar do t'na bësh ti, eh? Do n'a lesh pa gjë? E di që taksën e paguan vetëm për qypa. Duhet paguash dy fish. E murave... Ja me ljalli njerëti. Se feshe papu ti qeke... Qeke le me quni mërë, qeke le me quni... Në qafshë mërë. A gje i herë për dalëra. Po si? Po qeke shpis më ljalli? Pa i zotin. Këtë lastikën, ku e ke blerë? Shiko, Urna. Lëri lastikë të thash, por më të rego punën. Punë dhe mija? Ti të rego ljale, ma? Pse më zhite shti? Ja me ljale. Në gjokë. Bëj, gjithë ato gjokë. Bëj, bëj, bëj. Që, i shef, gjithë të gjona? Pa? Që. Këto duri ka po. Aha. Pullë mbëthat. Këtu. Pa. Gjithë e zot një jote, ki nuk dhe e një hiq. Vetëm një dy vetëve u akon bo nonën. Po e në atyne asi pare si komorë. Shteti është shtet dhe nuk do t'ja di fare se si e bëndi mamin të tjerëve, me pare apo pa pare. Po t'a fus një gjob. Hiqe dorën. Tam shila. Hiqe dorën, thash. Quni. Një gja. Ato me ta bo nonën e me tyre. Ua. Kujtja bësh mamin ti. Unë mamin se kam. Jam kopil. Por e që e kopil i mëllë. Që nuk do asë menë asë kalem në. Po unë thona. Që të asë gjithim këtu nërgjë. Me që të ka rritë baba. Po. A të pëj babën të. Mirë. Ma bë babin. E shë si meren veç burri me burrin. Po pra? Po ta boj babën. Falem dhe jëtë. Po ka kësho, si i thona ne katunarët, konsensus. Konsensus? Po pra mo, bojnë gjurët të mom. Qaquti. Një gjë këto, a di gjoti ku e ka punën cenje? Për cilin cen, se këtu cen edhe qen ka. Një gjë këto, unë e kom lafin për cen po qarin, a di gjoti ku e ka punën e? Aaa, cen po qari, a i që ka lujt fare tani se ka filluar bën nënat tjerve? Qyqa, që ka e vërtet?
Urtu, urtu! Cu baltu, baltu! E cui ca pune n-ai? Rapid, dut! De asta! Ica! Ica, sunt prețenii! Țenă! Țenă! Mă prinde, țenă! Așa nu căzuri nere una nu ca hoci. Minet cam cum. Patronele de alea. O zanot. Dar ce te uitin? Cere mileti, cere mileti. O ma băi nonă, tot-ai tietri. Ara așa vdicea. Cât bungă-mi dali. Bine. O dună ta. Băi, eu vedem, nu... Nu-l există. Băi... E ne grun. Băi... E ne modrân. Băi... Me libër shpije, băi. Ne ja? Cena. Me furteke? O mi zonje, me dule ti. Qyqe cena. Urna. Edhe unë cena. Mradh, si gjithë tjerat. Halli modhën ka pru këtu. Qëre halli kemi zonje? Mos do me ta bo nonën e në ty. Leje me nonën. Po e të mboj herë mu, më shtifsh në varët, cena. Jo, qa përshë kalemat i zonja. Bje shumë aranë me të thonë që nuk muj, nuk muj se jo mbo të lehë. Sa marova mi zonja, dy nona e ne i babë. Qa përshë kalemat, jo mbo të lehë. Ke për të pas kolaj me mu, jo me martu me cena. O zonjë, a e lejmë për nesër? Gjyqa. Një gjo lalit, e në unë, jo moj shlodhë. E në tina, bo është hazër të mamë. Cena? Gjyqe. Ustaja? Cena? A po më po për 500 parë. Jo zonjë, jo për parë. Po jom të të bose. Kjek e alamet fene e ne fenës, nuk e thot jo. Qyqe, cena. Es me përëmboj. Po mi zonje, po në azër e pashe pashe. Qyqe. Cena. Mu më kishin dhonë, cena, që i të mërshën ti. Po që gjonë është? Pinonë. Kamaj madh me zonjë, unë dhe shkëllimi e në. Qyqe, cena. Ja me lalin, ja me lalin. Qyqe me cena. Ja me lalin, ja. Qyqe me cena. Qa ti bësh? Veç për hatërin të atër zonjë, që jem bote left të fash. Qe pra, këtu i bote cenit gjitha, këtu do të bëj lalajnë e ty. Rafshë, cena. Zejve. Me thonë drejtën e zonjë. Oj, loj zanoti kjo që bote lef. E ne fillo. Tu e fërku. Fape, fape. Fërko e rëtullo. Fete, fete. Qa cena? E fërkove, e fërkove.
Ardullove. Filla me